Kolegji Universitar Bejdër edhe këtë vit ofron 100 bursa studimi për maturantët që do të regjistrohen për herë të parë në programet bachelor. Nga fondi i bursave sociale përfitojnë studentët që regjistrohen në raundin e 2 dhe të 3 për vitin akademik 2020-2021. Familja e madhe akademike Bejdër vijon të jetë garant etik i studentëve, por një erazi mbështet financiarisht me bursat shumëta dhe të lloj-llojshme studentët tanë. Për vitin e ri akademik, bursat sociale do të ngrihen nga 50 deri 100% tarifës vjetore. Njerëzi, dashamirësit tanë, studentët tanë, i njoftojmë që për këtë vit kemi kaluar te kampusi i ri akademik. Por jo vetëm ndërtesa e re dhe moderne, edhe me programe të tjera, me programe të shkencave sociale, programe të shkencave të komunikimit, me programe në përgjithësi, edhe me programe dyvjeçare, duke pasur njerëzi programet e më parshme, programe të cilat janë në nivelin bachelor, master të shkencave dhe të master shkencor. Edhe të rinjtë që ndjekin studimet në Bejdër shprehen se kanë përfituar bursa, pasi ky kolegj universitar mbështet talente dhe ofron shumë mundësi. Bejdër është një universitet që i suporton shumë talentet. Unë personalisht jam përfituese bursës së talentit 100% për të treja vitet. Bejdër është një gjithashtu një universitet që mbështet talentet e çdo fushe. Talenti që unë kisha ishte kërcimi dhe këtu në universitetin Bejdër gjeta një mbështetje shumë të madhe. Ajo që më tërhoi shumë tepër tek Universiteti Bejdër është ofrimi i bursave, ku unë jam fituese një prej tyre të bursës së talentit, duke qenë se jam fituese e shumë konkurseve të pikturës, por ajo që vlen për të theksuar është mundësia që më dha në fushën e graphic design, në agjensitë më të mira të marketingut në Shqipëri. Kolegji Universitar Bejdër ofron 9 programe studimi, programe në të cilat maturantët mund të aplikojnë në 2 raundet e mbetura dhe mund të përfitojnë bursa si në DEKët, drejtësi, gjuhë dhe letërsi angleze, teknologji informacioni dhe komunikimi, shkenca kompjuterike, shkenca komunikimi, marrëdhënie publiku dhe komunikim marketingu, shkenca islame. Gjithashtu për herë të parë këtë vit ofrohen 2 programe profesionale, programim në web si dhe multimedia e dizajn grafik.